vendos sot shpin general këme fshi. Gjev, ka kalu koha e generalav, luft Moska, tash është ku he qefit. Po jo generala Bajram, general këmi fshi, me fshi me raj. Po s'po kam detergjenta e si sene kështu. Lecka e me fshi. Kultur, qysh lecka me ble? Qysh me ble lecka? Qa shofin? Qa shofin e bre? Jo, mërë Bajram, këti kom prej me qa shofa, me breg, me majica, me këti qa ka pas. Hajt ma se gjete, bash, adin po me interesona për këthem diçka. Haj. Hajt, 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 po provoj, fret. Hajt më shma për këthy, hiq mu për peqa tjejit. Hiq pa. Adin, edhe hiq mu për peqa tjejit se s'pesho televizorin për tjejit. Pa Livje, hajt se dhone, e ca për fakultet. Hajt për i marrë, më se për atër tonin marrë shumë. Pa, falinderi. A të teshat e mija, a të jepi për qështje humanitore, se atë mua nuk i veshi. Më keni kontrolu detajisht, doktor, falemderit shumë. Edhe Shqipën po e folë që të shumë imre. S'ka problem, t'kom shikju, kom vjetë kom shikju. Edhe është që t'shkan regu? Fyqore pashku të një specialist me bo një kontrolu. Tre vllaznit, seriali më i shikuar në vend.